Natyrisht duke rikonfirmuar edhe një herë vullnetin e shprehur për të zbatuar pik për pik legislacionin fuqi, pra për të zgjedhur prokurorin e përkohshëm përgjithshëm, qoftë edhe me shumicë thjesht, gjë që është mbështetur qartësisht, sepse kështu e thot ligji, nga partnerët tanë ndërkombëtar, nuk do të rresht dhe nuk do të rreshtim së përsëriturit deri në sekondën e fundit ftesën për opozitën që të bëhet pjesë e këtij procesi. Sepse nuk mundet dot që avazi të fillojë gjithmonë nga e para sa herë ka një hap për të bërë për zbatimin e reformës në drejtësi, dhe nuk ka mundësi dot që jo vetëm ne, po as Shtetet e Bashkuara, as Bashkimi Evropian mos të lexojnë dot ligjin ashtu siç duhet, dhe vetëm opozita na që nga në gjendje që të bëjë leximin e dur të tij. Është shumë e qartë, njerëzit e kuptojnë shumë mirë, sepse ky proces ka kohë që ka filluar dhe ky avaz është një muzikë e dëgjuar më parë, por koha, momenti strategjik i Shqipërisë është i tillë që duhet të japë kolegëve tanë në opozitë arsye për të kapërcyer mbi vetveten dhe për të bërë për Shqipërinë atë që Shqipëria ka nevojë sot. Është një moment e përsërisë ku ne nuk na çon nevoja që të trokasim në derën e opozitës, po na çon vetdia se kshu është më mirë për vendin tonë. Siç ishte më mirë për vendin tonë që ne bëm marrëveshjen për zgjedhjet dhe nuk vazhduam drejt për të pasur sot një shumicë me mbi 100 deputet dhe duke pasur të gjithë mbështetjen e Shtetit Bashkuar edhe të Bashkimit Evropian për ta bërë gjë të tillë përderisa Partia Demokratike donte të qëndronte jashtë shinave të procesit normal kushtetues demokratik. Bëm gjën e dur atëherë, duam të bëjmë gjën e dur sot, por sigurisht atëherë bëm sepse më në fund gjetëm vesh për të na dëgjuar dhe gjetëm mirëkuptim. Këtë herë nuk e di nëse do t'i gjejmë veshët për na dëgjuar dhe mirëkuptimin që duhet, por ne do ta kërkojmë deri në fund. Kjo është mënyra jonë të qenit si shumicë. Dhe ky është dallimi që ne kemi me shumicat praarse. Ne jemi shumicë që në çdo rast duam që interesat e përbashkëta të njerëzve, pavarësisht nëse na kanë votuar apo jo, të vijnë mbi interesin e politikës së ditës, dhe që politika e ditës të mos pengoj vendin që të shikoj disa hapa më tutje. Dhe nuk flasim për hapa më tutje të presupozuar, po flasim për 6 muaj themelor për 20 vite të ardhshme. Flasim për 6 muaj themelor për vendin ton të përbashkët. Çelja e negociatave për ndarësim është një kapërcim epokal në mënyrën se si të tjerët na shohin dhe do të na shohin pastaj, në mënyrën se si Shqipëria do t'i qaset problemeve dhe zgjidhjeve nevojshme për të në raport me interesin e gjithë fëmijëve të vendit. Kjo është ajo që unë kisha për të thënë dhe më vjen shumë mirë që ne, pavarësisht reagimeve të opozitës, e nënvizoi kryetari i Komisionit të Ligjeve, nuk zgjodëm procesin e ngushtë, duke mbledhur firma për të caktuar një kandidat, siç
mund ta bënim, po zgjodhëm një proces ku japim mundësi të gjithëve që kanë ambicie që të aplikojnë dhe japim mundësi opozitës që të futet në proces. Nuk po bëjmë një garë votash dhe një garë firmash, por kemi çelur një proces që është në vetvete argumenti se nuk po bëjmë këtu as shaka, as demagogji. Por po kërkojmë që ta vëmë politikën në dispozicion të vendit duke përfshirë të gjitha forcat politike në proces. Kështu që i lutem shumë Lulzim Bashës ta dëgjoj mirë këtë mesazh dhe të marë të gjithë përgjegjësinë e udhëheqjes së opozitës në drejtimin e dur, që është drejtimi i çelës negociale për antarësim. Negociatat nuk çelen me Partinë Socialiste. Negociatat çelen me Shqipërinë. Negociatat nuk janë një proces që zgjat sa një mandat. Negociatat janë një proces më i gjatë. Dhe sa më shpejt çelen negociatat, aq më mirë është për Shqipërinë dhe patjetër aq më mirë është për çdo forcë politike që aspiron të qeverisë të vend, duke qenë sot në opozitë.